njeri kërë mërën të njerën, je bën hesot edhe kapokën. E, valoj, do të njerën e ka ndonë pa kapak. Valoj, i për penzi e di që s'ta kishit me shkuas në gjopë shtepër. Jo, valoj. Ja, të pusat më dhe, jënë konë që aty u lojshëm se bazenat na pa të mshirë të po. E për mas, në velipoj. Në fësë edhe pytja jo në sot dhe shkja, ku dhe i kaloni pushimet verore? Në velipoj. Në velipoj. Dëri me shku? Po, me të njëzetit. Me të njëzetit, kështë s'po di njerëzit. Po di. Njeri parë je që po thutë ka me shku. A di kush nuk shkon? He? A i që s'ko bore edhe budala. Vallahi për çaj që s'ka pare e mirë thave, a për budal, vallahi budal të kishin shumë shtime. Po, a i që ko pare e nuk shkon nuk budal, për hesop të. Po thu që a i që s'ka pare e budalës shkon ditja? Jo, a i që ko e nuk shkon. E, mëjna, thekje vjen limja këtë në heshit nga. Thekje, o mëre vladje, ma mirë për mushin hamam gjikin me uj për ashtin i bëqa të mësë më mdaluje, për mushin hamam gjiki be baj si baj. Ma mirë mullon hamam gjik e me pasta natë mirat se me shkun veli poj me argju kejt parët edhe në fund më këthuj të ngall. Ja, njeri kërë mërën të njerën je bën hesot edhe kapokën. E valoj do të njerën e ka ndonë pa kapak. E di pse? E di pse? Se kapok apo ka sa dush. Allah. E mërtit është kjo që pëthuti, po deshta me bo pak hajgare, një kryu njerëzve pozitivitet, sepse është kovere dhe është nëzet. Kështu që ti ke vendos me familja apo vetë? Jo, veç me grunë shkej. Veç me grunë? Po, veç me grunë. Fëmija në shpe, po nëni, po, i e ka një jetën e vetë. Po, me qka punon te, me qka mirësh? Mune, për gjëndarë, jam veç mirë në me servisime. Vallahi për penzi e di që s'ta kishit me shkuash në gjopë shtepërm. Jo, vallahi. Vallahi po. E që kje puna dy servisimi, që kje ta qetë me shku edhe në Dubai. Vallahi. Vallahi po. Edhe djemë, apo të vangjem, pare bakshishe, kështë për që ko bashkanin djemë. Jo, ja, se s'kam nevojë. Sërpriza mjabre në vukë, mjabre në vukë, kështë me sërprizja. Jo, për s'kam nevojë për pare tyne. Ka dhënë zhoti kom, ja. Edhe do me shkundirti kjo smet. Me gumë, pa gumë. Dhe mulla? Pa që shumër. Dhe vëzhli së ndetë. O, dere që të mpe dita, vallaj, përvesh dhe gumëca. Se type aj që thëtë du me shkundirti, e aj që bëbëzare e di që aj zdi nëtë. A te, dita që te. Unë e kum lindi, unë vritë Prishtinë në përpora, i kem posë do pusa, thëshëm, e moshin, më rishin tulla, po, qërpic. Po. Ja, të pusat më dhe, jënë konë që aty u lojshëm se bazenat ta pa të mshirë të po. E për mas, në velipoj. Velipoj të. E, trujtë zoti, valimin dhe e rështë shumë.